Secili po quhet veç edhe për politikë është për të çudit. Pse? Prej mas luftës së sët, janë në rrugë tuli kryetari. E vërtet. Tuli ministri. Dhe që tu me kanë të tonë, ty be po, thonë kuj nuk e lënë. Asnjë për popull punu s'ka. Asnjë. As që ky i fundit. As që ky, pse shko të bokë. Kjo ose kur ti luj shbes, luja gjati, në gjiti me qata qitja qati, kur nuk bohen ma si tub e me fuel, një mendim, përfundimin kur ta bin, me një mendim. E, ai fol kry veti, ky fol kry veti, ai fol kry veti, midis parlamentit që që jem, motra deputete, gjuje me shisha, fol Kris Buksi. Fjall, fol, fjall në dyta, po më konë zoncat klasës parë, më shajnë evre. Një. Këty le kanë thonë, si e shpin, a borin për në pas vakt në sokak. Të qetësohen një herë popullin tanë. Këqyri shka jenë të hjek. Dikush nuk din ku nalet, s'din. Dikush është ratë, as unë s'në quhet. Se një kryetar që tu që zgjedhëm në kryetar komuna Këmelin. Zateti ditë të hajde, hajde, pije kafe, hina, tha, shka po ta merr menja? Thash, po ma merr menja kështu. Ha, thash, ti e zgjedh me votat popullit. E gëzosh. E vërtet. Banu burr puno pa dallim partije. Cëllën onë që kënë ku parti teme. Po qa është? Ama s'ko s'kene. Thash edhe një për thamë, tri rryma njerëz i ki. Një e ki qëtrit për tuke. Një e ki unë që në kamë së në qohet. A një e ki të nga te kuraj që i ka shtri durt, kur i ka thonë Zoti nga si shkoni për binim, thot nga sa të nga është ti, qa s'ka me ta dhonë. A i nga kur rëzu, Smujt i shtrini edhe i durt. shtrini edhe durt me marrë edhe qa. Ma shumë. Po, a janë uli një kuj të kryt një të kom, tha që kjo e jotja, ke nga ma di hallë. A që ti dilu për para që atyne që po ngasin, nali, që ky që ratë ka për përdore unë gjë, që që unë që unë kom, thuj tash ti hajdi ka ta ka dal bashkë. E vërtet. Po, se dikush vlla të vujt për bukë, E dikush miliona. e dikush të i maru ndërtesën 10 kat për një javë. Ka, ka me jaroni. Penzia 100 euro, 100 euro dy kontrollet mjekit, barnat ku, rrymën ku, bërllogin ku, ujt ku. Ti pse po i lyp këtu? Ti në mi lypsh ban ma qatë rrugë mu, që si paguj nale. E për 100 euro në kesër po ti paguj. Ja, s'ka shans. Më heronin, ti As, as sofata se ti merr, loqet. ti 100 euro ha drek, unë 100 euro në ujë. Ti merr 5000 euro. Edhe ku ka të halo, do të me vjellë kënena tash edhe pak me qitë për mi që aty. Unë e ku më marrë me divan ty. Më një është ju konë. Unë kom dalë benzit 88-ën. Vallohi qatë penzion që e kum marrë dinar u konë atëherë, i kum ble 500 marka 2 milion xhep kanë met. E me 500 marka një familje 3-4 antar, mund më rënu, edhe me ta pagu rrymen, tatimin, ujt, bërllogin. E me 100 euro s'mund, më. S'mund. S'mund, jes. S'ki ka i qanë. E tashti, e populli e mali, Kryeministrin e ke, Kryeministrin e ke. Politikan, që ashtu Ma ka është. zgjedh populli, po bre burr, ka zgjedh populli, po në për popull. Po tash na qysh i kem senet, ose i kem senet mirë heq. Që e probleme për ditë. E nuk mund me vendos vish një. Një familje s'madhe kur u reshin, gjinja u bajke, u reshin në veti, një e preshke që ata. Se ngoj ke krye familjarin, dal ke ja fot ke dajak ati, gjithmonë ai në bela. A kur u bajshin bashkë, the ke një domaqen, o djem he e nali. Kur të tham, unë e kap një hoj dilni që ati, që atëherë kap një. E vërtet. Edhe këtu, mu bo me një fjallë, deputet, jeti partin, partia së kurgjo. Krejt deputet me një fjallë. Deputetët me një fjallë. Një thonë kryeministrit, hej, hej, a pronëm që të po, shka po ta merr me një, ja bëjmë që shdo po, aty bëhet mirë. E vërtet. Ky si kryeministër ka drejt me dalë me fol. Aja gjetë fol, ky qefi ka shka sot. Na shiti, që është ka na boni, që është ka maraj. Këta duhet me hek, hiq që këta qitë e qetën, si the ke Qemili, kongëll për cerk, kongëll për cerk, që ashtu ta ka shku drive. Sa për popull, popull e të hek. A ja thojnë a kongës pak? Ja thojnë vallahi. Po. S'ki? Si ka ka ba? A kanë thonë kur s'ki beri fyllit? T'ja thonë s'kem, s'ta e fyllit s'pi bim, po pi bim, Po, gjautës. beri fyllit. Vaj burrit o konga. Altiro.